Muaj gusht ka rritur numrin e pushuesve në bregdetin e Shëngjinit. Via bregdetare është populluar kryesisht nga pushues vendas dhe shqiptar të Kosovës. Pasërtia ujë dhe rërës, shërbimet e shtuara dhe çmimet konkurruese janë arsye që Shëngjini po merr vëmendje edhe gjatë këtij sezoni turistik, ndonse në kushte pandemie. Pushuesit e vlerësojnë maksimalisht plazhin e Shëngjinit, ndaj dhe kanë zgjedhur për të kaluar pushimet verore. Në shteti i bukur, shteti i bukur, ujt, gjithashtu të mirë, të gjitha. Çmimet e hotelit? Çmimet mesatar. Shumë mirë, unë jam sun faktu se jam edhe me origjin nga Shkodra dhe më pëlqen këtu. Për ne familjarë këtu plazhi pak publik, qetësi, teka. Për familjarë për ne duket qetësi, vetëm mirë, deti është i mirë, që para i muaj kam pranë këtu. Po tani shtretja për shkak. Unë e kam kapur vetë. Herë e parë që vi, po plazh i bukur. Pëlqen. Krahasim me jugun mirë. Shëngjini është kthyer në një nga destinacionet turistike më të pëlqyera nga pushues vendas së të huaj, të cilët vijojnë ta frekuentojnë masivisht këtë bregdet.